Partizani pritet të nisë edhe një herë nga e para ndërtimin e ekipit për sezonin e ri. Nga kryeqyteti pritet të largohen disa titullarë të rëndësishëm, ndërsa lojtarë si Bitri apo Belica janë pa kontratë. Në të njëjtën kohë, Ilirdaja me stafin e tij po studiojnë tregun për të gjetur alternativa cilësore. Jashanica dhe jo vetëm kanë përfunduar në objektivin e tyre. Flirtuan me titullin deri një javë përpara përfundimit të sezonit, por në shtëpinë e kuqe kërkojnë të rikthehen sa më shpejt sërish në maj. Të herë titulli është një objektiv e vendosur pa nisur mirë sezoni. Pas një viti në krye të Partizanit, Ilirdaja i ka tashmë idet më të qarta. Ka dhe më shumë kohë për përgatitur si duhet sezonin e ri, nuk do të jetë as i privuar nga merkato. Tekniku kryeqytetas dhe stafi i tij kanë nisur punën prej kohësh, të paktën për të piketuar lojtarët me të cilët dëshirojnë të vijnë bashkëpunimin. Disa skenari janë trazuar jo pak pasi titullarët e rëndësishëm pritet të largohen. Heraldo Çinari është vetëm njëri prej tyre, pasi me Shkodranin në Turqi mund të përfundojë edhe Esat Mala. Një çështje më vete është ajo e Asir Hasanit, ndërsa drejtori Rama duhet të binë dhe dy titullarë të tjerë, Bitri dhe Belica, të dy në skadencë kontrate. Në të njëjtën kohë Partizani ka nisur negociatat me një njohje të vjetër të Ilirdajës, Bajram Jashanica, ndërsa një opsion në përqyer është dhe qendër mbrojtësi Laçit Obanor.